تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا كانوا هنا يسقون غيم حياتنا فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا هل مثلهم نجم سما وتلالا ملأوا الحياة مفاخرا بفعالهم وزهت بهم دنيا الأنام دلالا جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم هم سادته الدنيا Burrat rreth pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Hudhafe es-Sehmiu radiallahu anhu. Ai një sahabin I cili ka qenë I dërguar I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri te mbretërit më të mëdhenj, më të rrezikshëm, deri te mbreti I Persisë dhe perandori romak. Cili është ai sahab I ndershëm o babai im? Ai me siguri duhet të ketë pasur pozitë dhe vend të lartë, me që ka arritur këtë detyrë të rëndësishme dhe të rrezikshme si kjo. Po, biri im. Në vitin e 6 sipas hijretit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I ka tubuar shokët e tij dhe ju ka bërë me dije se ai dëshiron të dërgojë disa prej tyre te mbretërit e huaj me porosinë të cilën do t'i thërriste në Islam. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam zgjodhi 6 prej tyre dhe njëri prej tyre ka qenë edhe Abdullah ibn Hudhafe es-Sehmiu, I cili u caktua të shkonte dhe të takonte Kisran e Madh të Persisë, ndërsa pastaj të takojë edhe perandorin e madh të romakëve. Abdullahu e mori porosin nga dora e bekuar e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj dëgjoi prej tij këshillat dhe udhëzimet e tij, duke I shtuar edhe disa dua për sukses dhe shpëtim në aktivitetin e tij. Ai më pas u përshëndet me shokët e tjerë dhe shkoi në shtëpinë e tij për të përshëndetur edhe me familjen e vet, e ta përgatis mjetin e tij të transportit dhe pajisjet e rrugës. Ai udhëtim ishte e vështirë, e rruga ishte e gjatë, ndërsa udhëtimi nëpër shkretë të tir nuk ishte një gjë e lehtë. Ajo e cila e shtonte vështirësinë e çështjes së tij ishte se ai nuk e dinte se kur do të kthehej dhe ai nuk mund të parashikonte rezultatin e udhëtimit të tij. A ka shoqëruar Abdullahun ndonjë tjetër në këtë udhëtim të vështirë o babai im? Jo, o biri im. Abdullahu është nisur vetëm në përshkret të tirën e madhe me pluhur dhe furtuna, duke kaluar në për male të larta dhe rafshina, ndërsa ai me shpejtësi dhe ashpërsi po e ngiste kalin. Nuk e shoqëronte vetmin e tij dhe nuk ja paksonte sikletin e tij asgjë tjetër përveç përmendjes së Allahut dhe ajeteve kuranore. A ka nevojë njeriu për shoqërues tjetër më të mirë, shoqërues më të plotë që sjell qetësi dhe rehati dhe I jep qetësi shpirtërore në veten e atij që ja ka përcaktuar këtë udhtim? Nuk kaluan shumë ditë kur Abdullahu arriti në tokat e Persisë e filloi të pyes për pallatin mbretëror të Kisras. E kur e kuptoi vendodhjen e tij, u nis tek ai. Atë e gjeti të rrethuar nga një numër I madh I ushtarëve, truprojave, po ashtu e gjeti pallatin e tij me mure të larta që preknin në qiell dhe rret me lartësinë e tyre. Ai filloi të flasë me vete e të kujtohet se si do të hyjë në këtë fortifikat. Mirëpo ai pasi mendoi pak, arriti në përfundimin se roja do ta lejojnë të hyjnë brenda pasi ta kuptojnë se ai ka një porosi të rëndësishme për mbretin e tyre, e padyshim se dërguesi I saj është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahu u afrua dhe trokiti në portat e pallatit dhe ju paraqitën në rojat, ndërsa ai I lajmëroi se është duke bartur një porosi të veçantë për mbretin e tyre dhe e ka të domosdoshme që t'ia dorëzoj personalisht sipas udhëzimeve dhe rekomandimeve që I kanë dhënë. Njëri prej rojeve u drejtua dhe shkoi në brendësi të fortifikatës për të lajmëruar Kisran për lajmin e këtij të dërguari. Ai, pra Kisrau, I urdhëroi njerëzit e tij të zbukuronin mezhlisin e tij
ndërsa edhe ai vetë u vesh me rrobat dhe stolit më të bukura, pastaj e ftoi edhe parin dhe njerëzit më me autoritet të marrin pjesë në meqlisin e tij. Ata ju përgjigjen ftesës. Pastaj urdhëroi t'i jepet leje Abdullah ibn Hudhafes të hyjë në pallatin e tij, pasi u mbaruan të gjitha përgatitjet e nevojshme. Abdullahu hyri te perandori i persianëve i veshur me xhelabien e tij të hollë dhe me shallin e tij të bardhë prej materialit të vrasht, në të cilin dukej modestia arabe. Megjithatë, ai ishte kryelart dhe vendosur. Në tërë trupin e tij ndjente fuqinë e Islamit dhe në thellësinë e zemrës së tij vlonte krenaria e imanit. Abdullahu shikoi ka të tubuarit e të gjithi pa me kokë të përkulur para mbretit të tyre. Në ato qaste e kuptoi madhështinë e Islamit, i cili e ka mësuar mos ta përkul kokën para askujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Kisra e shihte Abdullahun dhe nuk e largonte shikimin prej tij, duke menduar se si ky arab i thjesht, modest, me xhelabie nuk ishte i denjë për të e ta kishte dërguar një njeri i cili pretendonte se ishte i dërguari i Allahut. Kisraja nuk e dinte se ky arab i krenohej, edhe pse nuk kishte veshmbathje të bukura e stolitë të çmueshme, por ai krenohej me islamin e tij, e stolisej me fuqinë e besimit të tij, ndërsa gjithçka që kishte Kisra, shërbëtor, mall dhe pasuri, bile edhe fronin e tij siç nuk kishin parë më parë sytë e tij, nuk barazohej tek Abdullahu me thirrjen të cilën i kishte bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me të vërtetë Islami ka zënë vend në zemrën e Abdullahut dhe se jeta e kësaj bote është e kotë dhe loj, ndërsa në mendjen e tij është ngulitur se ahireti është më i mirë dhe i përhershëm, e kush e ka fituar atë, ka fituar gjithçka, e kush e ka humbur atë, ka humbur shumë qartë. E çka ka ndodhur pas kësaj, o babai im? Njëri prej rojeve ju afrua Abdullahut për t'ia marrë porosin e me duart e tij t'ia dorëzonte mbretit. Abdullahu refuzoi dhe i tha: "Jo, mua më ka urdhëruar i dërguari i Allahut që këtë mesazh të ta dorëzoj ty personalisht në dorë dhe unë nuk mund të shkel urdhrin e të dërguarit të Allahut." Përkthyesit e tij e lajmëruan mbretin për atë që tha lajmëtari, kështu që Kisra e lejoi Abdullahun të afrohet pranë tij e t'ia jepte porosin. Kur ja dha atij, ai filloi ta shikonte atë. Kisra dha urdhër të vijë një qatip përkthyes arab prej banorëve të Hires. Për një çast hyri qatipi e Kisra e urdhëroi të hap mesazhin para tij dhe t'ia lexoi atij, në të cilin mes tjerash shkruhej: "Me emrin e Allahut, mëshiruesit e mëshirbërësit, prej Muhammedit, të dërguarit të Allahut, deri te Kisra i madhi i Persisë, paqja qoftë mbi atë që i përmbahet udhëzimit." Po sa dëgjoi vetëm këtë pjesë të mesazhit, në zemrën e Kisrës gufoi hidhërimi si zjarri. Fytyra e tij u skuq dhe i gufuan damarët dhe filloi të bërtas. Si ka guxuar Muhamedi të filloj me emrin e vet, e ta shtyi emrin e Kisras madhështorin e Persisë. Pastaj e tërhoqi mesazhin prej dorës së qatibit të vet dhe nisi ta shqyej, pa e ditur fare se ç'përmbajtje kishte në vazhdim, e ndërkohë nisi edhe të bërtas, si harrojnë arabët se ata janë robërit e mi. Pastaj u kthye ka Abdullahu dhe i tha: "Dil jashtë, ik prej meje." Erojeve të tij u ka thënë: "Ma largoni prej këtu." Abdullahu doli prej mexhlisi duke mos e ditur se si do të përfundoj çështja e tij. Çka do të ndodhë me të? Mirëpo besimtari i devotshëm, i mirë dhe ai që i është dorësuar me tërë qenjin e tij Allahut subhanahu wa taala, e di se ka hyrë në këtë vend me caktimin dhe lejen e Allahut dhe nuk do të dalë prej tij pa lejen dhe caktimin e tij. Por rojet dolën me të jashtë fortifikatës dhe e lanë, e nuk i ngeli atij asgjë tjetër përveç se t'i hip deves e të marrë rrugën e kthimit, ku e priste pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa pas pak u qetësua dhe ul tensioni dhe hidhrimi i Kisras, i cili i thirri rojet dhe i pyeti se çfarë u bë me arabin.
Më pas i urdhëroi t'ia sillin aty, mirë po ata e lajmëruan se ai tashmë kishte udhëtuar, por ai kërkoi prej tyre të nxitonin e ta kapnin dhe ta kthenin tek ai. Por nuk u bë ajo, sepse Abdullahu po e ngiste deven e tij me shpejtësi, sikur po garonte me erën. Kur rojët u kthyen tek Kisrau e i thanë, ne i humbëm gjurmët e tij, ai u tërbua dhe filloi të bërtas, patjetër të ma sillni atë dhe shokun e tij. Ai arriti te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ja rrëfeu ngjarjen me Kisran, se çka bër ai me porosin para se ta lexonte atë deri në fund, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, Allahu ja shkyft perandorin. Kisrau filloi të mendonte dhe në kokën e tij silleshin mendime të ndryshme për të gjetur ndonjë rrugë ose mënyrë ta realizonte dëshirën e tij. Ai vendosi t'i shkruante shërbëtorit të tij në Yemen, të cilin e quanin Badhan, që t'i zgjedh 2 nga njerëzit e tij më të fortë dhe të fuqishëm e t'i dërgoi në Hijaz të marrin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kur i arriti urdhri i Kisras Badhanit, ai përgatiti 2 burra të besueshëm nga burrat më të mirë që kishte dhe u dha një porosi për t'ia dërguar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në të cilën e urdhëronte atë që të vinte me këta 2 lajmëtar për të takuar Kisran, të madhin e Persisë. Të 2 burrat e lëshuan Yemenin me shpejtësi, derisa arritën në qytetin e Taifit në Hijaz, ku filluan të pyesin tregtarët kurejshit për pallatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa ata e lajmëruan se ai gjendet në Yatrib, Medine. Të dërguarit e Badhanit u drejtuan për në Yatrib, ndërsa tregtarët kurejshit nxituan ka Meka, ku i lajmëruan mushrikët se ata do të shpëtojnë së shpejti prej Muhamedit, sepse Kisra kishte dërguar që ta kërkonin e do të mbaronte çështja e tyre. E u gëzuan shumë dhe gëzimi kishte kapluar shpirtrat dhe zemrat e tyre. Të 2 burrat arritën Yatrib dhe gjetën vendodhjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kur hyn tek ai ia dorëzuan porosin që ua kishte dhënë prisi i tyre, Badhani, e i tha: Me të vërtetë mbreti i mbretërve, Kisrau e ka urdhëruar prisin ton Badhanin që të na dërgojë neve te ti për të na u bashkangjitur deri te Kisra. Në qoftë se nënshtrohesh, do ta lajmërojmë Badhanin që t'i tregoj Kisras për të mos dëmtuar. Në qoftë se jo, atëherë ti e di se çfarë mund të bëj Kisra, e mendimi ynë është që ta shpëtosh veten dhe popullin tënd nga shtypja dhe presioni i tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam buzëqeshi dhe kërkoi prej atyre të 2 që të shkojnë dhe të pushojnë nga lodhja rrugës së tyre e të kthehen tek ai të nesërmen. Në mëngjes të 2 burrat u kthyen te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thanë: Shpresojmë se je gati për të na shoqëruar deri te mbreti i mbretërve, Kisra. Si ju përgjigj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atyre të 2-ve, o babai im? Edhe përkundër butësisë, e cila ishte karakteristike e tij, ai u tregua i ashpër në përgjigjen e tij, ndërsa kundër përgjigjja atyre ju erdhi si rufe e fortë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tha: Nuk do të takoni Kisran pas sodit. Atë e vrau Allahu. Me dorën e të birit vet shirevejhit. Të 2 u habitën dhe nuk e besonin lajmin se si ka mundësi të vdes Kisra. E kush e merr guximin që ta vrasë mbretin e mbretërve? A ka mundësi të vritet nga dora e djalit të tij? Jo. Ata filluan të flasin me vete duke thënë: Me të vërtetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk guxon dhe nuk dëshiron të shkojë me ta, për këtë edhe e ka shpifur këtë rrëfim. Pastaj u kthyen nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thanë: A e di se çfarë je duke thënë? A ti shkruajmë Badhanit për këtë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ktheu: Po. Thuani po ashtu se feja ime do ta mbuloj tërë territorin e perandorisë së Kisras. Nëse e pranon fenë islame, do të ta jap atë që është nën sundimin tënd dhe do të bëj sundues të popullit tënd. Dolëm prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam
dhe u nisën të shkojnë te Badhani për ta informuar për tërë atë që kishin parë dhe dëgjuar. Pasi dëgjoi Badhani me vëmendje, ju tha: "Nëse ajo që ka thënë është e vërtetë, atëherë ai është pejgamber. E nëse jo, atëherë ne do të kemi tjetër qëndrim ndaj tij." Nuk shkoi shumë kohë dhe Badhani t'i arriti letra e Shirevejhit, në të cilën shkruante: "Nga mbreti i mbretërve, Shirevejhi Badhanit, emirit i Yemenit. Ju bëjmë me dije se unë e kam vrarë Kisran dhe këtë nuk e kam bërë për asgjë tjetër, por vetëm në shenjë hakmarrjeje për popullin tim. Ai lejoi mbytjen e njerëzve më të ndershëm, e gratë e tyre i merrte robresha dhe ua konfiskonte pasurinë. Posa të arri letra ime, bindju urdhrit tim, ti dhe të gjithë ata që janë me ty." E çfarë bëri pastaj Badhani, o babai im? Akoma pa e mbaruar Badhani leximin e porosisë së Shirevejhit, i ra letra nga duart dhe ka thënë: "Muhamedi është i vërtet besnik, ndërsa feja e tij është e vërtetë e nuk ka bërë asnjë kundërshtim." E pastaj e shpalli pranimin e Islamit, ndërsa rrugën e prisit të tyre e pasuan banorët e Yemenit dhe hynë në fenë e Allahut grupe. Kështu o biri im, i është përgjigjur Allahu subhanahu wa taala lutjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ja ka shkatëruar sundimin Kisras, e këtë e ka bërë nëpërmjet dorës së njerëzve më të afërt të tij. Ky ka qenë rrëfimi i Abdullah ibn Hudhafes radiallahu anhu me Kisran, të madhin e Persisë. Mirëpo, përsa i përket takimit të tij me perandorin romak, do ta dëgjosh tani. Kur ka qenë ky takim, o babai im? Takimi i tij ka qenë në periudhën e khilafetit të prisit të besimtarve Omer ibn Hatabit radiallahu anhu, kur ushtria muslimane është drejtuar për t'i takuar romakët, ndërsa Abdullah ibn Hudhafe es-Sehmiu ka qenë një prej mujahidve, të cilat synonin në një prej dy të mirave, ose fitore ose shahidllëk. Perandori romakëve kishte dëgjuar për trimërinë dhe guximin e madh të mujahidve, për dëshirën e madhe të tyre për të rënë dëshmor në rrugt të Allahut, dhe ai nuk e fshihte habin e tij nga ajo që po ju nënshtrohen në veri dhe po ashtu pushteti Kisras nga jugu me njerëz, të cilët e çlirojnë veten duke u futur në rrugt të Allahut dhe duke ju nënshtruar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Perandori romakëve shpresonte se do të takonte ndonjërin nga ata mujahida, të shohë fuqinë e besimit të tij dhe të sprovoj durimin dhe çështjen e tij. Perandori i urdhroi ushtarët e tij që nëse zënë rob ndonjë ushtar musliman, t'ia sjellin të gjallë në pallatin e tij. Grupi i muslimanëve u takua me grupin e mosbesimtarëve, ndërsa betejë ka qenë shumë e ashpër, edhe pse nuk ishin të barabartë në numër dhe pajisje. Përsa i përket romakëve, atë ditë kanë qenë në numër të madh, kanë qenë të pajisur me mjete dhe pajisje luftarake të shumta dhe të fuqishme, ndërsa muslimanët në numër kanë qenë shumë më pak se sa romakët. Po ashtu edhe armët e tyre kanë pasur përparësi të ushtarët romak vetëm në një çështje, dhe kjo është arma e imanit. Ajo ua ka plotësuar gjoksat muslimanëve, ua ka bërë që shpirtrat e tyre t'i dhurojnë në rrugt të Allahut, duke llogaritur shahidllëkun të kërkuar ose edhe vetëm si qëllim. Gjatë betejës, ushtarët e Allahut janë përpjekur dhe janë sprovuar me sprovën më të mirë. Disa prej tyre patën sukses dhe ranë dëshmor, ndërsa disa prej tyre u zunë rob. E kur ka mbaruar beteja dhe u kthyen romakët në vendet e tyre, morën me vete edhe robrit musliman, e deshi Allahu subhanahu wa taala që Abdullah ibn Hudhafe të zihet rob edhe të bjerë në duart e romakëve. Robrit u nxorën para perandorit të romakëve të lidhur me zinxhir dhe pranga, edhe pse kokat e tyre të cilat i kishte ngritur imani kanë refuzuar të përkulen para sundimit të mosbesimit. Erdhën tek perandori me Abdullah ibn Hudhafen, që ecste me kokën e ngritur lart, me hapa të sigurta, edhe pse prangat i rëndonin, ndërsa perandori i tha atij: "Unë po të ofroj ty dy opsione. Ose do të vdesësh, ose do të braktisësh fenë tënde dhe do të pranosh fenë e krishterë, në të cilën jam edhe unë."
cila ka qenë përgjigja e Abdullahut ndaj perandorit, o babai im? Abdullahu ja ka kthyer me një nivel të lartë. Larg asaj, vdekja për mua është më e dashur se sa braktisja e fesë time. Perandori u hidhërua, por e përmbajti veten e i tha: si mendon, në qoftë se të jap gjysmën e sundimit tim dhe gjysmën e pasurisë time, si kompensim për braktisjen e Islamit dhe pranimin e krishterimit. Abdullahu ja ktheu: vdekja për mua është 1000 herë më e dashur se sa ajo që më ofron, dhe gjithçka që do të më ofrosh mua nga kjo botë nuk është e mirë për mua. Kësajhere perandori nuk mundi ta përballonte hidhërimin dhe ta përmbante veten. E përtiti me zë të lartë dhe shumë i hidhëruar. Sillni shigjetarët ta gjuajnë me 100 shigjeta. Pastaj i bëri me shenjë njërit prej pasuesve të tij të gjuajë me shigjet afër tij për ta friksuar, por duke pasur kujdes që mos ta vrasin. Erdhën shigjetarët, ndërsa Abdullahu në lidhen në një trung në pallatin e perandorit, e perandori u afrua dhe i tha: braktisë fen tënde ose do të vdesësh. Ndërsa Abdullahu nuk e ka ndryshuar përgjigjen e tij të parë: vdekja për mua është më e dashur se sa braktisja e fesë time. Perandori e humbi durimin dhe urdhëroi të sillet një enë e madhe, të cilën e mbushën me vaj dhe e vun mbi zjarr derisa vloi. Pastaj i mori 2 musliman të zënë robër dhe i urdhëroi që njërin prej tyre ta hedhin në të. Për një çast i tërmishi i u shkri dhe i u pa neshtrat. Abdullahu po vështronte se çka u bë me shokun e tij, mirëpo ai mbeti i palëkundur në qëndrimin dhe mendimin e tij, ndërsa perandori u hidhërua edhe më shumë me këtë burr. Pastaj urdhëroi ushtarët e tij të tubojnë një sasi të madhe drush në hapësirën para pallatit dhe ta ndezin zjarrin. Pastaj ta hipin Abdullahun në katapult e ta hodhin në mesin e zjarrit. Kështu edhe u bë. Në momentin kur e morën ta hidhnin aty, i lotuan të 2 sytë. Njerëzit e perandorit e vërejtën këtë dhe i thanë atij: robi po qan. Perandori mendoi se ai po qan nga frika dhe se po i dhimbse jeta, prandaj urdhëroi e tha: ktheheni tek unë. Kur ja sollën përpara, i ofroi përsëri të bëhet i krishter, por Abdullahu përsëri refuzoi. Atëherë perandori e pyeti: me det për ty, ç'është ajo që të shtyu të qash? Abdullahu ju përgjigj: ajo që më bëri të qaj ishte se thash me vete: të hedhin në këtë vorbë dhe të del shpirti. Do të dëshiroja të kem aq shpirt sa është numri qimeve në trupin tim, dhe të gjithë ata të hidhen në këtë vorbë në rrugën e Allahut. Në këtë ai ra në duart e perandorit, i cili e kuptoi se imani nuk blihet dhe kërkoi prej Abdullahut: a do të më puthësh kokën time e të liroj? Abdullahu ju përgjigj: me kush që t'i lirosh edhe të gjithë ushtarët musliman të zënë robër. Perandori ju përgjigj: po, do t'i liroj dhe muslimanët e zënë robër. Abdullahu tregon: thash me vete, ta puth kokën e njërit prej armiqve të muslimanëve dhe të lirohem unë dhe të gjithë muslimanët e zënë robër. Ky ndoshta nuk është mëkat i madh për mua. Pastaj ju afrua atij dhe ja puthi kokën. Atëherë perandori romak dha urdhër të tubohen të gjithë muslimanët të zënë robër dhe të lirohen. Lajmi për këtë arriti tek Omer ibn el-Hatabi radiallahu anhu, i cili së bashku me sahabët e tjerë dolin në mes të Medinës për të apritur ardhjen e Abdullahut. Kur ai arriti së bashku me muslimanët e tjerë të zënë rob, Omeri radiallahu anhu ka thënë me këtë rast: është detyrim i çdo muslimani ta puth kokën e Abdullah ibn Hudhafës dhe unë po filloj i pari. Pastaj u ngrit dhe i aputhi kokën, ndërsa vepruan kështu edhe muslimanët e tjerë. Allahu subhanu wa ta'ala e mëshiroft Abdullah ibn Hudhafen radiallahu anhu dhe e shpërbleft me xhennet.